Pas shumë aludimeve prej muajsh në media se Luizi i do të jetë opinionist në edicionin e 3 të Big Brother VIP, për herë të parë ka reaguar vetë këngëtari se nuk do të ketë asnjë rol të përfolur deri më tani sa i përket Big Brother. Luizi uron suksese të gjithë pjesëmarrësve dhe shprehet se ai do ta ndjek Big Brotherin njësoj si ju nga televizori. Pas shumë pitjeve, mesajeve, Luiza do jesh opinionist, Luiza do jesh vlaj mal e tjerë. Unë kam pa dhe portale që kanë konfirmohet Luizi opinionist të kështëgjanës. Jo them, nuk do jem as opinionist, as vlaj mal, as vlaj vogël, tjesht do jem si ju, do me thanë do e shikoj. Dhe jure suksese gjithve dhe kaq, kështë që nuk do jem pjesë fare e Big Brother 3, Big Wem ka kanë Big 2. Që suksese, jure shikim të kanë shumë. Kujtojmë se Luizi i nxiti vetë dyshimet se do të kishte një rol në këtë edicion të Big Brother, pasi postoi video nga studiot e regjisë së reality show më të ndjekur në Shqipëri. Donë se shumë do të donin sërish Luizin të shikonin të angazhuar në këtë edicion, tashmë i kam huar të gjitha zërat.